Banorët e fshatrave Bellov, Rabdisht, Serjan e Zagrad në bashkin Dibër protestuan për gjendjen e keqe të rrugës së tyre që i lidh me qytetin e Peshkopis. Banorët shprehen se në këto 30 vite askush nuk ka menduar për ta. Minimumi për rrugën e cila bëhet e pakalueshme sa herë ka reshë shirash apo dëbore. Edhe pse prej 2 vitesh njëri nga këto fshatra, Rabdishti, është pjesë e programit të qeverisë 100 fshatra turistik, asnjë investim nuk është bërë në të. Në këto kushte banorët paralajmërojnë bojkot të zgjedhjeve të 25 prillit, pasi asnjë të zgjedhurit vendor apo deputet të Kuvendit të Shqipërisë në këto 3 dekada nuk është kujtuar pasi ka marrë mandatin me votat e tyre. Duke u nis dhe duke marrë shkak nga taksat që paguajnë 70 makina që kanë katër fshatra, këtu nuk është bërë asnjë gjë, nuk është lëviz. Rrogën e marrin, punë nuk bajnë. Na sot i mbledh gjithë katër fshatat, Bellov, Zagat, Serjan, Rabdisht. Vetëm për rrugën, asnjë gjë tjetër. Ne këtu nuk kemi ason politike, ason rrugë. Se edhe radhën e pakur, durmar, ishte ne politikon këtu. Asnjë politikon s'ka qenë. Edhe na kemi dalë vetëm për drejtën e rrugës. Njerë e kemi marrë vendimin tonë, që nga që nuk ka bërë reagu asnjë nga kandidat edhe nga qeveria, na një kemi bërë një vëtësmëri që nuk do të dalim votime. Nuk do të lejmë ku të i votimi. Edhe i bëjmë thire, edhe ati të pandërgjeshmi, fshata që e kemi, po shkët majë ku të i në votimeve, a që këtë bëhet komshime me deputet. Se kumshime me fshati nuk oma. As buk, as ujësimi të kërku, rrugimi të kërku. A i si smerë pjesë të mësok, a i të përjashtohet nga fshati, as dhe dere e vetëm. Kërkojmë rrugën, që 30 vjetë kërë rrugë, o hapë që shko munizi. Pra ndaj, kush ka artu ke ne, desh demokratën, desh socialistën, në kam premtu, si na bëjmë votën, bëjmë rrugën. Kanë artë, kanë marë votën, ka shkuar që deputetë si janë kujdesuish për ne. Ne kërkojmë sot të rregullohet rruga. Këto kanë mbi 70 makina, si ka 500 mijë, 35 milion, 100 metrë çdo vit. 30 vjet kanë 100 metrë, ishin bërë 3 km rrugë. Prandaj, ne që katër fshatra, nuk na bëjë gjë, ne nuk marim votem, nuk votem asnjë. Nuk ka çështje politike kjo. 30 vjet një gurë që kanë hek. Jo sot, jo nesër. I bion parët i pusin na për pronja për të bë pedonalin për Shkopin, nuk e bën po rrugën tonë. To 70 makina jo, siguracionet e letrat i duan këta. Pa bë mu, pa ardh mui, siguracionet tak, se nuk lën qarkullim asnjë. Ç'a 30 vjet kjo? Homë, nuk du buka e ujë këtu. Rruga. Kjo është hera e dytë që banorët e Rabdishtit protestojnë, ndërsa këto të shtunë në mbështetjet e tyre ishin edhe banorët të tre fshatrave të tjerë, si Zagradi, Cerjani e Bellovës.